Dashi, ndikimi i Marsit do të jetë shumë i madh në jetën tuaj në çift sot dhe çdo gjë ka përtecur më së miri mes jush dhe atij që keni në krah. Beqarët do të pëlqejnë disa persona, por nuk do dinë si t'u shprehin ndjenjat. Në planin financiar do të jeni më shumë fat se kur ndonjëherë më parë. Demi, jo çdo gjë do të jetë thjesht sot për juve që jeni në një lidhje. Beqarët do të kenë dashurinë e shikim të parë dhe çdo gjë ka për të ndryshuar për gjithmonë. Çështjet financiare do dini si të menaxhoni gjatë gjithkohës dhe të ndjeni të qetë kur të shpenzoni. Binjakët, për çiftet ka për të qenë një ditë shumë normale. Beqarët nuk do jenë as pak realistë dhe mund të përhumben pasi të takojnë një person interesant. Me shpenzime tregohuni të kujdesshëm. Gaforja, ju që jeni në një lidhje mundohuni të kushtoni pak më tepër rëndësi atij që keni në krah dhe të lini disim njan jetën profesionale. Beqarët do të jenë shumë të sjellshëm me persona që do të takojnë dhe kjo do i bëjë ata të pëlqejnë te i masa. Financat do mbeten goxha të mira. Luani, mundohuni ta mbani larg rutinën nga jeta juaj në çift gjatë kësaj dite sepse ajo mund të shkatërrojë plotësisht lidhjen tuaj. Beqarët do dashurohen kokë këmb me një person i cili do bëhet pjesë e pandare jetës së tyre. Në planin financiar do mbizotroj gjithkohës ekuilibri. Virgjëresha, ka rrezik të keni konflikte të njëpasnjëshme me partnerin tuaj gjatë kësaj dite dhe secili do mendoj se ka të drejtë për ato që do thotë. Për financat, duhet të përkujdeseni në çdo moment në mënyrë që të mbani në kontroll situatën. Peshorja, do jeni të imasë tolerant me partnerin tuaj gjatë kësaj dite dhe kjo do të bëjë që marrëdhënia në çift të përmirësohet edhe më shumë. Beqarët pa u lodhur shumë do arrin të joshin personin që do pëlqejnë dhe do ndjehen më njëherë gati për të hedhur hapa më tej. Buxheti do të jetë goxha i mirë, kështu që mos i provoni veten nga asgjë. Akrepi, ditë goxha e ndërlikuar do të jetë kjo sotmja për ata që janë në një lidhje. Beqarëve do u dalë para një personi qetë dhe serios të cilën do e bëjnë mirë të mos e lënë t'ju ikë nga duart. Gjendja e financave do vinë dalë nga dalë duke u përmirësuar. Shigjetari, jeta juaj në çift do të jetë gjithkohës e privilegjuar sot. Beqarët do të kenë vetëm flirtime me disa persona dhe asgjë më shumë se sa aq. Në planin financiar nuk keni për të pasur probleme, përkundrazi gjendja do të jetë më e qëndrueshme. Britsjapi, nëse jeni në një lidhje, mundohuni që të bëni diçka ndryshe sot dhe të mos e lejoni rutinën të bëhet pjesë e jetës tuaj. Beqarët do të takojnë disa persona inteligjente dhe më shumë botë me të cilën do të bien kokë këmb në dashuri. Buxheti nuk do të jetë i keq. Ujori, ditë mjaft e qetë do të jetë kjo sotmja për të dashuruarit. Beqarët do të kenë një ditë mbushur me surpriza të mëdha dhe çdo gjë do ju ndryshojë më shpejt nga sa e kishin menduar. Buxheti do përmirësohet papritur. Peshqit, do i merrni gjërat shumë seriozisht sot ju të dashuruarit dhe do e përforconi edhe më tepër bashkëpunimin. Beqarët nuk duhet të jenë shumë kërkues. Financave nuk do ju kushtoni rëndësinë e dur dhe gjendja mund të ketë tronditje.